thënë Drenic, Drenic për shembull, unë isha trener në Vushtre dhe llogaritët në ndër fushat më të vështira për me lutë dhe tash normalisht si me motivu skuadrën, ajo është temë tjetër, po më thirrën një gazetar edhe më kishte tek e çka nëse hupni Drenic, e çka nëse hupni, çka nëse hupni. Po thash zbohet nomi ka hupë edhe Serbia, pra thash nuk bëhet nomi, apo kupton? Edhe Masanina, dhe shumë e vërtet kjo, por skuadra mas pari në Drenic shkohet me nderime, unë sërë luj në Skendera i shkohet e vizitoj memorialin e familjes Jasharaj, edhe i respektojmë, pas ta i shkohet në stadion, edhe do lejtar të huj që i kemi, pas ta i ata na vesin, qka është tu, qysh është puna na kur ju kalzojmë, edhe kur ju kalzojmë për shembul historinë e Drenicës, nuk besaj që e nëmvlerësojmë pastaj në atmos, edhe Masanena pregadit është për ndeshje. Me dhonë kjo është, ose kemi shku, nëse nuk kemi mujtë me shku rasisht për para ndeshjes, zakonisht mas ndeshjes i kemi bo nderimet. Soj përket kësoj pytjes, bëjar nuk është mirë me komentu, janë, unë besaj që edhe... Qa duha vishë ta potencoj shtu e, ka luft mediatike, ka leanca mediatike, ndaj jo vetëm trajnerit Bledi Shkëmbi, apo dikuj tjetër. Po tash... Apo kjo është vetëm një arsyetim... Gjëm, tash na trenerat... Pas humbjes. Jo, po du me qitë në tjetër diskurs këtë tem. Na si trenera dhe si fyra publike, normalisht që kemu përbal me media, kemu përbal me presionin e medjave. Se cili prej neve e regulon PR-in për veti. Normalisht që shumë varët PR-i jonë edhe prej rezultateve. Do me thonë, ajo është bazamenti ku na e ndërtojmë PR-in, nëse nuk i rezultate, nuk më nëshë me pas PR të mirë, edhe normalisht ki probleme, ki akuzat, dikush të akuzan, kur ki rezultate, e shumë rahat. Edhe me lëshu dikush na e akuzë të vogël, i ku ndërpërgjizë është tjeshtë. Do me thonë, është futbol, është gjithë gja e lidhëm për rezultate, tash nuk besoj që ka interes për shembul në Kosovë që të bot fushat kundër dikujna ose për diçka, ose normalisht që gazetartë dojnë me meritu rogën e vetë, shkrujnë, tash na sa e japim material me shkrujt, sa jemi të përgjeqëm, qka ju japim, e kështu me rollë, për nuk ka, me thonë ka fushat të orkestrunë është pak e tepërt. Bujar, qëfar më ka bo për shtypje është të këtë trajneri Blenë Shkëmbi, ndeshen me Lapin, kur tha, disa skuadra tha me neve luajnë si Lejpoj, me tjerë si, që a ishte e kafsha tjetër, Luana. Si Luan. Luan, po. Dhe unë mendoj që nështë një njëll pak ju e mirë të disa trajner këtu është që fokusohen qatë shumë deklarata dhe ju në punën e tyre. Unë e kam vlerësuar dhe po e them prapë, ta zëm trajneri dritës, kur njëtë nuk e kemi pa në asë një deklarate vetme. Pra, kjo është mendimi e më kretë personal. Pra, të fokusohen të puna e tyre në ekipë, se kanë shumë punë, ma dhe trajnera të na dhëtë me lujtë dhe rolin e psikologët, ma shumë, sepse nuk ka një ekipë të tërë si që kanë, për shambull, ekipet në Evropë. Pra, ndaj, ma mirë mi longë të diskurse, me u fokusohen. Po, besorë, dhe që ka shkoj kesë dhe Balkani në këto... Po, Drenica. Unë menoj që edhe qysh, saktë si që ka thonë edhe trajneri, kështu është kërë në ndërsoj një skuadrë, kërë shkon ma të bindje në madhe që ti kemi fitu dhe del humbas në fund. E ajo deklarata e letra hapër e klubit? Po, në fakt... Javën e kaluar... Ishte para dy javën, nëse zgabë, ose një javën e kaluar? Javën e kaluar.